Mësuesit i vënë të çajnë dru para se t'i shpjegojnë mësimin. Zgjedhin ata që janë pak më të mëdhenj, i japin një sopat në dorë dhe i lënë në një cep të shkollës të bëjnë gati drut për zjarr. Temperaturat këto ditë në Peshkopi arritën deri në minus 17 gradë Celsius. Bara më e rëndë bie mbi ata që e kanë shtëpinë afër shkollës së fshatit Sllog. Me faqet e skuqura nga lodhja, njëri prej tyre pak më shumë se 10 vjeç, tregoi për kamerën e ABC News se e kanë zgjedhur për këtë punë, sepse fëmijët e fshatit tjetër vinë pak më vonë. Pse i çani drut? Po në klasën tonë nuk ka shumë njerëz që t'i çajnë drut, se pse jena di klasa dhe klasa tjetër është më e vogël dhe nxënësit janë prej dipjake nuk s'n mund të vinë shpejt. I ftohti ka hyrë prej muajsh dhe duket se fëmijët janë mësuar me punën e krahut. Ndonjëherë nuk ja dalin t'i bëjnë gati drut, sepse nuk kanë fuqi. I shajmë, sa ta si t'i shajmë, i shajmë, sa ta si mos t'i shajmë. A ka drun në shkollë? Ka, pak, s'ka shumë. Si mësonin në shkollë, me gjupa? Me gjupa. Pse? Po, është ftoft. Pasi i bëjnë gati për zjarë, i shpërndajnë drut në për klasa. Nëse mësues si vonohet, ndezin vetë edhe zjarin. Po, se po ardhëm vonin, ne zë mësu, si po ardhëm herët, na. Në shkollë, mësoni me gjupa? Me gjupa, së më ftoft. Ngroja është luks në shkollën e Sllovës, Peshkopi. Nuk ka as ujë, as banjo, as drita, dhe disa prej dyerve janë prishur prej vitesh. Reforma në arsim është një nga krenaritë e kësaj qeverie. Ministra e arsimit mburret shpesh për heqjen e teksteve alternative, por a do t'i çonte Lindita Nikola fëmijët e saj në këtë shkollë, ku do t'i duhej të çanin dru para se të shfletonin tekstet e reja të gjeografisë, letërsisë apo matematikës.